Kurçarët do të prezente utën në një stadium të mbushur me borë për të luajtur takimin e partë të vlefshëm për Kupën e Shqipërisë. Pas humbjes me Kuksin, bardhëkuqët e Migen Memelit do të kërkojnë reagimin, fillimisht në kupë më pas në kampionat, ku kundërshtar në këtë përballje të dyfisht do të kenë djem të detit. Trajneri bardhëkuq ka kërkuar nga ekipi të lërë pas humbjen me Kuksin dhe të përqendrohet fillimisht tek ndeshja e kupës, atje ku objektivat e Skënderbeut janë të shkojë deri në fund këtij kompeticioni. Kur them duhet të reflektoj me veten, kam parasysh një muri rastesh për para porte, sepse dështimin asnjëherë në asnjë moment nuk ja kam faturuar lojtarëve, dhe si asnjëherë tjetër, si asnjë skuadër tjetër në Super League, kur krijon ka shumë raste për para porte, pa diskutim që quhet fatale dështim kur nuk i finalizon ato raste dhe për posë kësaj pastan vjen edhe mërzitja që ne trajnerët e shikojmë atë pjesë që mungoi tek vetja se si duhet i përmirësojmë gjërat edhe kaq. Me duat tona për pjesën se si mund të përmirësojmë punën edhe çfarë mund të bëjmë më mirë për të arritur rezultate sa më të mira. Po pa diskutim do të hyjmë nesër për të bërë një ndeshje të mirë, për ta fituar atë, për të reflektuar tek pjesa që ato raste mos t'i shpërdorim më, edhe pse këto dy ditë ju shikoni që kushtet atmosferike nuk na kanë dhënë shumë kohë edhe le të themi hapësirë për të punuar tek kjo pjesë, por që gjithsesi besoj që atmosfera dhe harmonia në skuadrë është ajo që ka qenë. Skënderbeu veç përballjes në kushte të vështira atmosferike për shkak të borës dhe temperaturave të ulta në Korçë, do të duhet të bëjë edhe pa katër lojtarë që janë të dëmtuar momentalisht, por gjithsesi Memelli është i bindur se ekipi është gati për të dhënë maksimumin.